Unë e Berna Kosova, jam 21 vjeçare dhe jam junior tattoo artiste. Mirna me artë që një, me thonë, 12-13 vjetë, taman, talentin tem më ka vrejt arsimtarja jeme që e kam pas klasën e 6, Ailin Hamullar Bërvenik. Jena kohën me një mësim të evizatu një model, me do ngjyrat, i përzi ngjyrat dhe mi ka vrejt që pi përdori ngjyrat. Dhe mi pati prindit e min në brenda ligjëratës dhe më ka thonë që i ka jote ka diqka. Dhe tani më patën qute bashkim ka bashkë. Pata marrë në disa vjetët i në kërës, tani më sandej pata pa uzu një ko, pata shkute faton kryezio. Na kina hi ma shumë me design modës, atëherë dhe me thonë vizatë ishe modele, vizatë ishe fustana dhe qashtu e kam njësë në fakt me rrugën design të modës, tani kam kalu ka piktura nga vizatime dhe qëta ishe më të mirë me tatu artiste. E majmë band e pata vizatu një knish me ylla, diqka, dhe me thonë i pata vizatu do tesha që botë reale kërkush nuk i vesha do tesha, po tani shumë shpejt e parë të përmisu vetën. Tani kur kam shku në kërst në patalon design e modës anash, pe ta shku nga portretet ma shumë, nga natyra e qetë, dhe e pata vrej që ty ma shumë për përshtat në anën e sisa design i modës. Po, one prej që më kone vogël, vizatimi, piktura, u kohën një sen që e kam shpion e vetën. Po edhe qysh, kërë më kohën e vogël, e maj mend kërë veshin këta djemë të tezës për jashtit, janë këtë full tatuja. Edhe ashtu një kam pas 90 vjetë dhe shkëshe mata në për studio, atëherë moti para 12-13 vite nuk ka pas shumë tatu artiste dhe studio tregu ta të mira në Prishtinë. Dhe ashtu shkojshet dhe unë e vëzojshet dhe isha një ditë, unë e kam më kun ajnë. Edhe e maj mend, kër i kam pas më do këtë 13-14 vjetë, pa ta shku, pa ta bo një termen, të një tatu artistit në Prishtinë, për me bo një tatu, po prindet e mi nuk beshin me mu, tani nuk e pa ta bo. Edhe ashtu më ka do këtë gjithë ma interesant me shprej artin tem me një likur gjallë, me një trup njerit, edhe me pas aj një kujtim diqka për meje, nështë aj kuptimin e ka për veti, po prap, one e kam bo qatë sen. Nuk është, për mu nuk është për shambull, është pak ma e vlesh me moj trup tonin, se sa veç me këqyrin me thonë, ah, super. Kom tatuja, tatuën e parë e kam bo kër i kam pas 18 vjetë për gjithindje, e për ta bo vitin mamit edhe të babit. Po, ta ne kam bo një tatuën e në vete, që kër i kam pas 14 vjetë që kam bo terminin, kam dash me bo që tatu, edhe atër që nuk kam shku kam thonë një dit, kër bo në në tatu artiste, që tatu kam e bo one trup temen, dhe e kam bo. One punoj në Heving, Prishtina. Heving i ka edhe në Shkodër edhe në Tiran. E kina tatu artistin veçazime që punoj në këto në Prishtin. Po qëtashtu është edhe fane që është në Tiran, Shkodër, Prishtin edhe disa tatu artista që janë Shkodër dhe Tiran. Jemi duke u këqyrë murit. Po në maj mend, kur kam qenë shumë e vogël, kam shku në për shumë studio në Prishtina që jënë kuon si po druma si garaja edhe që të kam shku me lyp kam shku me thonë apo marrë një praktikante se putu me marrë që zanat po është shumë fështirë se në Prishtin nuk ka që është të artista që po marrën njerës me mësu se për një mejna një numër të i për të vogël edhe shumë beqin e njane shumë amate po one kam qenë kanat nuk kam qenë një kod gjatë në Prishtin në Kosovë dhe në kanat për të apliku me një studio të e për të madhe që njëtë në kanat ati kur studio për me hi atje me marë zanatin.
po bashkë atë kohë që po ta pranoje u duft marrë në Kosovë, pak si me urgent, edhe kam thonë, okej, Berna, tatuar ti sa rëje, se s'ka, unë e më Prishtinë pa ta shku në shumë studia, po kërkësh nuk më ka marrë, edhe tani kur kam marrë në Kosovë, si me thonë masin 2-3 dite, shumë randomly, kam shku me një ekspozit, edhe shoqës seme ka pas termin të beqa, edhe tha po vinë, hajtë po vina, edhe tani masi thash, mos jam këtu beqë, po më marrë një tatu, tani beqa mi ka po punimet e mija që i kam bu në kanat, edhe ka thonë Berna, s'po vjen të këto me marrë praktikë, me marrë zanat, me punu bashkë me mund. Është një tatu që ka me mojtë në gjithë mend, pa të shkru një vajzë, me bu një tatu të one, një vizatim që kam bu one. Edhe ashtu në saja patani, sa shtu ku në ashtu mujë i parë i dytë, edhe vetëm pa të shkru, hej, Berna, që kemi, pu të me bu që vizatim të ndën, prej te e në tatu të rëptamen. Edhe vizatime ka pas temën We All Need Love. Unë jam kuon një tip që kurse kam postu artën tam, kërka heq. Ashtu, sa kam qenë në përkurse shumë vite, gjithë kam vizatu ma shumë, me thonë portrete, natyrat qeta, edhe kurse kam mujtë me gjithë botën teme, ashtu. Qka përdu me pikturune? Qka përdu me thonë që të pikturune, që të vizatimune? Edhe, kur e kam lënë Kosovën, e kam po që shambull në kanat, atje nuk ka shumë njerë që mirin me artë. Edhe unë kam njësë me bu disa skica që e kam shprej vetën edhe i kam shprej emocionet e mija. Se si jam një njëre që mujmë i shprej të i përndinjat me fjallë, po ma shumë i shprej me muzikë edhe me vizatim, që për mua edhe muzika është artë, që kjo është konekcioni ma i malë që e bojën e kur e vizatoj diqka. Edhe pëta qëllë Instagram faqen Venus Pencil, edhe të një masan dhe ati kam shprej mendimet e mija, që ka po kuptoj që të vizatim edhe kam gjithë botën teme të amantartit edhe që kjo kom po më duke të ashtu jam e ma dhe pse kam pas nevoj me lonë kursin një ko për me kërku vetën me thonë kush jam one dhe që po du me thonë në një që.